Calea cam, nu duci cu o eu tu. Ok. Că ai dori... Tu, braps. Drejt. Tu, do më thënë. Braps, brava. Edhe... Edhe fa, edhe e shtrëngon. Tak. Opa, i të kurrim këto. Tullet, ok. Edhe. Gati, një dhe. Një. Dë. Tre. Atë. Pec. Gjasht. Opa. Shtat. Pet. Nënt. Djet. 21 22 23 24 25 26 27 28 29. Tani poshtë rri. Qëndra, ma mra pa gjujtë se do vritësh. Bravo. Para. Tani. Yes. Ti dhe që do më stërvit visat, na? Sakt? Po. Edhe barkun, që të e bëjmë? Po, po. Barkun edhe sumë qenë. Më rrë, tani, po. Me që fëllu me vishës, na, vazhdo me vishë. Okej. Okay. Tani, komin drejt? Po. Edhe e qonë shtu. Po. Post. Tani do bëjmë. Ha. 15 kështu. Po. Pa të e ndrojmë. Në këmën tjetër? Edhe, jo, jo, gjithmonë në njëta, edhe bëjmë 15 kështu. Aaa, po. Pasta e ndrymë pa nalim. A do të thimë diçka? Më fa, se përmëndo të emrin, po unë bëj këto ushtrime të një qëndër që patentën e ka në Itali. Po. E ndrë modela. Pa e më më. Aha. Edhe bëjmë këto. Këto, po. Hop, hop. Alternato, thota jo. Po, alternato. Torsione. Edhe di, anë dhore mame, të në shkoj qdo në gjesë. Ok. Jo, dy, edhe e fundi, mas saj, dhe je ta, ta. Ok. Ok, gati? Gati. Lajmë. Një, dy, tre, kujdes shpine. Merak. E bo shumë mirë. Thank you. Okay. Po këto bëj unë, gjithmonë. Okay, që kena super. Më që këtoj ka mas bëmë karantinë, më kërë shumë i palestë. Pinis. Ndrojm? Po. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 Dishati numri i tjetër, gati? Po. 1 2 3 4 Sa më shtje kjo? Pa, kjo më shtje 5 6 7 9 10 11 12
diqi, pëtar diqi, ku jenë diqi? A zhemi tjetëri? Pa. Dhe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ndrojmë? Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ma zonar! Jo, vazhdo. Hopa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Përmën tjetër. Hëtë, s'ka në lip. Prapë të bëjmë? Po, tre herë. Në më vëndë të dajtë fundit, mund të bëjmë një ushtrim që e kam qefun? Okay. Që t'a valternojmë, mund të bëjmë këta. Okej, okay. Mi. Që t'i kapin të dyja, se kjo këshu, mama më vretë shumë pulpen, dhe unë pulpen s'dua t'a forcojmë. Okej, okay, lutem, hajtë, gati. Bia. Gati. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tani mund bëjmë këtë, që thash unë. Kështu, kështu, okay. Kështu, ha, gati. Gati. 1, 2, 3. Opa, opa, opa. 5, 6, 7, 7. Të merë. 8. Kemë në krem dili? Po. Do dalim diku tjetër? Jo. Hajde dalim diku që. Kështu. Pakën kokën me pas... Po pra, se kokën me po.